Mirdita të gjithëve, jam sot në këtë komunikim përpara jush për të ndarë me ju gjithçka që ka ndodhur që nga dita e djeshme, herët në mëngjes, kur Qendra e Bashkuara Operacionale e Forcave të Armatosura mori njoftimin e parë për tragjedinë që ndodhte në kanalin e Otrantos. Sapo jam ndarë nga një komunikim me homologen italiane Roberta Pinotti, e cila më siguroi për suksesin e gjithë evakuimit, duke përjashtuar edhe 50 vetët e fundit që ndodhen akoma në bordin e tragedit tashmë të djegur. Unë dua, më së pari, të falenderoj të gjithë ata që morën pjesë në këtë operacion sa të vështirë, aq edhe të komplikuar, më së pari për shkak të situatës teje të vështirë në cilën ky operacion është bërë, detin në forcën 7-8 ball, erën e madhe dhe padyshim natën që shoqëroi gjithë këtë ndërmarrje të jashtëzakonshme, por që më vjen mirë që ka pothuajse përfunduar me evakuimin e vëshum të paktën të 22 shqiptarëve që ndodheshin në tragedë, por padyshim edhe të gjithë pasagjerëve të tjerë. Për fat të keq, në informacionin e fundit që kam, janë të verifikuar 5 persona që kanë humbur jetën, 1 qytetar grek dje edhe 4 sot, dhe besoj që më vonë do të kemi të mundur edhe identifikimin e këtyre 4 personave të tjerë, të cilën do t'ju bëjmë prezent. Në komandën e të gjithë operacionit ushtarak e drejtoi partneri ynë Italia nëpërmjet 3 anijeve luftarake të cilat kanë qenë prezente që në orët e para të mesditës së djeshme. San Giorgio është anija që mori komandën e këtij operacioni dhe pjesë integrale e operacionit ishte anija jonë luftarake e ruajtjes kufirit detar Butrinti, e cila është ndodhur pranë operacionit për rreth 14 orë në ditën e djeshme. Është kthyer mbrëm në një nga bazat tona detare, ndërkohë që me kthimin e saj është nisur për në operacion anija tjetër Lisus, e cila edhe sot, edhe në këtë moment që flasim, është prezent pranë operacionit të përbashkët. Dua në mënyrë të veçantë t'i falenderoj të gjithë djemtë e ekuipazhit për punën e jashtëzakonshme që kanë bërë, qoftë në shuarjen e zjarrit, qoftë në evakuimin e pasagjerëve. Mendohet që në të gjitha qendrat e pritjes në Brindisi, Lecce dhe Bari, po bëhen verifikimet për të gjithë emrat e pasagjerëve, kështu që besoj që herë mbas here nëpërmjet mediave ndërkombëtare, por edhe nëpërmjet komunikimit ton të drejtë për drejtë do të mundsojmë evidentimin e të paktën 22 qytetarëve shqiptar të cilët ndodheshin në tragedë. Gjatë ditës së djeshme ka pasur një gatishmëri e cila ka qenë frut i bashkëpunimit të qeverisë shqiptare me qeverinë italiane dhe atë greke. Ka qenë frut i bashkëpunimit komunikimit të drejtë për drejtë të kryeministrit Rama me kryeministrin Samaras, timin personal në komunikim të drejtë për drejtë me 2 homologët, atë italian dhe atë grek, dhe komunikimit të drejtë për drejtë ministrit Tahiri me homologun e tij italian. Gjithashtu, gatishmëria ka qenë maksimale dhe përsa i përket porteve, përsa i përket dhe spitaleve, sidomos atij të Vlorës dhe të Durrësit, ku ne kemi pritur në ankth nëse ata persona që evakuoheshin gjatë gjithë ditës së djeshme dhe gjatë gjithë natës do të mund të vinin edhe në kufit shqiptar. Në fakt,
evakuimi nga forcat ajrore italiane është bërë drejt qendrave shëndetësore përgjithsisht të rajonit Puljes, Lecce, Bari, Brindisi, dhe besoj që kështu do të jetë deri në largimin dhe të pasagjerit të fundit nga tragedi tashmë i dëmtuar. Mendoj që fati i zhvendosjes së tragetit do të vendoset mbasi pasagjeri i fundit të mund të largohet nga tragedi. Kështu që besoj që në një komunikim tjetër do t'ju bëjmë di se cili do t'jetë fati i tragedit tashmë të abandonuar, shpresoj edhe nga pasagjeri i fundit. Është tentuar disa herë që të tërhiqet gjatë natës nëpërmjet 3 rimorkjeve italiane që kanë qenë prezent në zonën e ngjarjes, por nuk është bërë e mundur për shkak të shkëputjes së kavove që bënin lidhjen midis rimorkjatorëve dhe tragedit të dëmtuar. Mendoj që është për t'u falendëruar, me që më jepet rasti, puna e jashtëzakonshme jo vetëm e forcave të armatosura, forcave detare dhe forcave ajrore, por padyshim e rojeve bregdetare, rojeve të kufirit, e Ministrisë Transportit, Ministrisë Shëndetësisë, dhe gjithashtu dhe të gjitha atyre spitaleve, qofshin këto publike apo private, të cilët kanë qenë të gatshme, kanë shfaqur gatishmërinë e tyre për të ofruar asistencë të dëmtuarve në rast se kjo mundësi do t'jepej. Uroj dhe shpresoj që kjo ngjarje të mund të jetë një kujtim tashmë i keq, por i larguar nga memoria e ngjarjeve të fundvitit, me shpresën që të gjithë pasagjerët shqiptar do të kthehen shëndoshë mirë në atë dhe apo pranë banesave të tyre. Ju faleminderit.